Qëfar parashikon strategia e re për transformim digital nga pikpamja e ngritjes së pengesave burokratike nga të cilat ankohen një numër i madh i qytetarëve? A mund të flasim për transformim digital të shoqërisë pa letër njoftimin elektronik, që u premtua që moti dhe që ende nuk është realizuar? Në fakt, procesi transformimit digital, gjithandej, është proces i cili nuk ka moment që do të thoni juve sot jemi gati, jemi transformuar në aspekt digital dhe nuk do të duhet të bëjmë ndonjë ndryshim. Është një proces i gjallë i cili gjithkohës do duhet të ndryshoni ose teknologjitë ose proceset. Çka është një digitalizimi një shërbimi, më herët e përmendur. Ju do duhet të ndjekni një business proces i cili krijohet apo zhvillohet në një zyrë, të njëjtin e digitalizoni dhe pastaj qytetari e ka si shërbim të tillë elektronik. Momenti i digitalizimit të shoqërisë, pikërisht me pyetjen që më that më herët, lidhet ngushtë me institucionin i cili do ta ndjek gjithë këtë ekosistem. Nga informimi, trajnimi dhe krijimi i infrastrukturës, gjithashtu edhe në optimizimin e proceseve në nivel të shtetit apo të institucionit. Ju përmendet a kemi transformim digital pa letërnjoftim? Unë ju them jo. Digitalizimi një shteti nënkupton qytetarit të ketë në një, le të themi, telefon të mençur, gjithçka brenda. Duke filluar nga letërnjoftimi, shërbimet të ndryshme, si ato shëndetësore, ashtu edhe institucionale, po edhe akademike, që në fund të ditës, neve secili nga ne kemi me veti një telefon i mençur, i cili ka memorie, ka procesor, edhe ka mundësi për konektim me cloud, me ndonjë bazë, në të cilën në kohë reale, ju do të keni të gjitha shërbimet në telefon. Tendencat e digitalizimit në nivel botror, jo veç të neve, janë që qytetarit ta ketë jetën më të lehtë, në kohë reale të arrin në informatën në të cilën e dëshiron, dhe komunikime me institucionet të ndryshme tjerë nga një pikë. Çka bëjmë ne si shtet dhe çka kemi bërë si ministri, deri tani kemi 5 pika për një shërbim, ato janë në Shkup, në Kumanov, në Manastir, Nohor dhe në Tetov. Shkojmë një hap më te, bashkë me postat e Maqedonisë, do të kryojmë 333 pika në nivel të shtetit, që derisa transformimi digital të arrin në telefon të mençur, qytetarët do të mund t'i marrin këto shërbime, nëse nuk dëshirojnë nga shtëpia, t'i marrin edhe në zyrat apo në hapësirat ku posta i posedon në nivel të shtetit.